Kthehemi në studio të nderuar shikues, sikurse e paralajmëruam edhe pak më parë, i ftuari gjithë sot më është zoti Arben Pullumbi nga Partia Socialiste. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Zotë Pullumbi, e nisim së pari me situatën aktuale politike, duket sikur jemi përballë një betejë shumë të madhe, dy grimca atomike që do të bashkohen me njëra tjetrën, Partia Socialiste majoranca në njërin krah, opozita, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Çfarë po ndodh? Është diçka që nuk ishte menduar se mund ndodhte, mund të degeneronte deri këtu situata. Në fakt fjala juaj atomike është pak fjalë madhe. Le ta për ta përshkruar kështu, po prap gjithsesi është një metaforë. Është e vërtetë që në terren ka një situatë që do të kishim preferuar që të mos ishte. Ne do të kishim dëshiruar që në zgjedhjet lokale të 30 qershorit të deklaruara tashmë që në nëndorin e vitit kaluar të shkonim normalisht, ne me kandidatët dhe programet tona, qeverisë të qyteteve, dhe elektorati normalisht të kishe mundësin që të votonte për kandidatët që dëshironte dhe që mendonte që do të ishin zgjedhja më e mirë për të. Sigurisht kjo është një situatë që nuk u imponua nga ne, nuk u kërkua nga ne, në një farë mënyre na u imponua. Ne jemi besoj në kushte dhe në pozita kushtetuese dhe për këtë arsye jemi duke vajtur drejt 30 qershorit, të bindur që 30 qershori është një ditë që i takon njerëzve të sa partive. Ka ndonjë Partia Socialiste me nivel bot kuptimi normal që nuk e kuptojnë që me një dekret të është dekretuar nuk mund të shkosh në zgjedhje, se më bën shumë habi kjo pjesë. E para, në Partinë Socialiste, sikurse unë besoj dhe në partitë të tjera, ka njerëz që e kuptojnë shumë mirë që dekreti nuk mund të zhdekretohet, përjedhoj në demokraci në cilën neve ndërtojmë dhe sigurisht nuk e kemi akoma të konsoliduar dhe të pjekur, prandaj në ndodhin dhe këto gjëra, ka disa rregulla loje të cilat nuk mund të ndryshoj askush. Qoftë ky dhe presidenti i Republikës, rregullat e lojës në fund të saj. Shkojnë në gjykatë dhe aplikohen atje. Jo. Në qoftë se je jashtë aulës gjykatës, kam përshtypjen se nuk quhen rregulla loje. Nuk është kështu. Quhen rregulla lufte dhe parashtetërore. Nuk është kështu. Presidenti i Republikës me kushtetut ka të drejtën të caktoj ditën e zgjedhjeve në konsensus me partitë politike të cilat garojnë atë ditë. Presidenti nuk ka asnjë rol tjetër në ditën e zgjedhjeve. Është një parim kushtetues, zoti Pullumbi, që askush nuk mund të bëjë gjyqtarin e vetes ti. Dhe për këtë shkak, dua t'ju them që do të ishte më mirë që të ishte gjykata kushtetuese, që ju natyrisht keni rolin tuaj, dhe mos bëjmë gjyqtarin askujt, qoftë vetes tonë. Gjykata kushtetuese do ishte mirë të ishte dhe do të jetë së shpejti, por gjykata kushtetuese nuk ka asnjë rol në lidhje me datën e zgjedhjeve dhe me procesin zgjedhor. Gjykata kushtetuese e ka dhënë një mendim të saj në vitin 2017 kur ka pasur një çështje të ngjashme në lidhje me dekretin e presidentit dhe data e zgjedhjeve është pjesë e gjykatave që kanë lidhje me zgjedhjet, pra kolegjit zgjedhor ose gjykatës administrative, pra s'ka lidhje fare me gjykatën kushtetuese. Përjedhoi dekreti i presidentit është shqyrtuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili e ka lënë në fuqi këtë datë zgjedhje. Rregullat janë këto, paktën ne këto njohim. Vetëm pas 3 orësh opozita do të dalë në protest. Përsëri. Kërkohet qeveri tranzitore, kërkohet ikja e kryeministrit Edi Rama, përsëri pra kemi një tjetër protest, vetëm pas pak. Po, është protesta e disa të opozitës. Sigurisht kërkesat e tyre fillestare kanë qenë largimi i kryeministrit edhe ndërtimi i krijimit një qeverie tranzitore. Unë di që të paktën në shumicën e protestave dhe në shumicën e kohës nuk është folur ndonjëherë për zgjedhjet e 30 qershorit, nuk e kanë pasur opsion të tyre. Është bërë së fundi opsion i opozitës. Fakti që ata nuk janë regjistruar në zgjedhje nuk është sepse patën ndonjë pengesë për këtë arsye, kanë qenë të lirë të regjistroheshin, ishte dëshira e tyre që të mos regjistroheshin në këtë zgjedhje, sikurse është liria e tyre që të protestojnë, por brenda kuadrit të një demokracie, një demokracie të ndershme. Ju pak më parë that që ja u imponuan, pra që opozita që e imponoi këtë gjë. Këtë situatë ku jeni, por për një shkak, për përgjimet, janë drejt tani 32 përgjimet bildit. Janë të përfshirë zyrtarë të lartë, duke filluar që nga kryeministri, ministri Gjiknuri dhe deputet. E para një të japim përgjimeve atë rëndësi që kanë. Që do të thotë që ne e dim shumë mirë se çfarë dhe se si dhe ku janë defektet e një fushate elektorale dhe proceseve zgjedhore në Shqipëri. Ne nuk kemi pasur në njërë procese zgjedhore perfekte, sigurisht jemi
tentuar ta përmirësojmë dhe për hir të vërtetës dy proceset e fundit zgjedhore kanë njohur përmirësime të ndjeshme. Përgjimet, unë kam mendimin tim që përgjimet po dolën nga konteksti i fjalive kur thuen dhe se si thuen, sigurisht mund të interpretohen. Edhe telefonatat e mia po t'i hapësh sot dhe të kapësh vetëm disa fjali, mund të duket sikur kush e di çfarë. Si disa fjali. Gjithsesi, më falni ta them deri në fund mendimin. Gjithsesi, unë do të kisha preferuar që përderisa kishte një vendim gjykate dhe dikush dhe prokuroria pra po hetonte në atë moment, do kishte bërë mirë që në atë periudhë kur kishte edhe fakte konkrete, mund kishte edhe elemente të flagrancës, të kishte vepruar dhe të gjithë njerëzit të cilët kanë shkelur ligjit të ishin përgjigjur përpara tij. Unë jam i parimit që jo vetëm personalisht, po dhe forca jonë politike nuk duhet të mbroj askënd i cili shkel ligjit. E qartë, por tashmë ato janë publike. Sot ato kanë vetëm efekt propagandistik, sepse unë besoj që gjithsesi prokuroria duhet të shkojë deri në fund, por nuk e di a është brenda afateve apo jo, dhe a ka sot një flagrancë dhe a mund të gjenden faktet. Pra, gjithsesi në historinë e Dibrës e dim mjaft mirë se çfarë ka ndodhur, nuk ka ndodhur vetëm nga njëri krah. Për fat të keq përgjimet ndoshta kanë dalë sot vetëm për njërin krah, por ne duhet na shërbejnë si një mësim për të ardhmen. E gjithë politika shqiptare duhet qetësohet, e gjithë politika shqiptare duhet futet në ullit e rregullit, të ligjit dhe më në fund të cilësisë. Po flisni zoti Plumi, nëse do ndodhin këto gjëra në Bashkimin Evropian, në vend tjetër do të kishte një reaksion tjetër. Në Bashkimin Evropian për një rëndësi ju, çfarë rëndësi ju jepni përgjimeve? Nuk del kush nga sistemi në Bashkimin Evropian, nuk del kush nga sistemi. Bashkimin Evropian nuk e gjuan kush kryeministrin me Molotove, se po ta kishte gjuar me Molotove. Protestat në Francë kanë qenë më të dhunshme sot Plumi. Një minutë. E para njëherë në Francë nuk protestojnë partitë politike. Sidomos partitë të cilat protestojnë të jenë por këtu kemi të bëjmë me përgjime. Përgjimet janë indicia. Të shkohet ke prova dhe unë qëndrimin tim e thashë dhe se duhet të qëndrimi Partisë Socialiste. Jo, nuk janë prova, ju e dini shumë mirë që nuk janë prova, janë indicia, ato duhet të ishin quar tek provat dhe njerëzit të cilët realisht kanë bërë shkelje të ligjit, ligji për atë punë është të ishin përgjigjur përpara tij. Sot ato janë thjesht. Distancoheni ju nga ajo që dëgjoni? Unë distancohem nga çdo individ politik ose jo politik i cili kryen shkelje të ligjit. Sa e rëndojnë Partinë Socialiste këto përgjime? Unë besoj që do ishte mirë që ato të kishin dalë kohën e duhur dhe të kishin bërë efektin e duhur në atë moment kur ishte edhe konteksti përkatës në cilin janë zhvilluar. Sot besoj që nuk ka një njerëz që nuk e kupton, dhe jo vetëm socialist, po edhe të tjerë edhe më gjerë, që nuk ka njerëz që nuk e kupton që këto përgjime sot janë vetëm për efekte politike dhe zoti Plumi, duke lënë efektin politik sepse çdo gjë ka efekt në shoqëri. Dua t'ju pyes, diskursi i ish ministrit Gjiknuri, ju la shije, çfarë shije ju la? Do dëshiroja ta dëgjoja të gjithë bisedën e tij deri në fund. Aq sa që mund të dëgjoni ju, ka dëgjuar dhe publiku, se hetimi është sekret. Ato që janë dal për publikun i keni dëgjuar. Kjo është pyetja, reflektoni mbi bazën e asaj që keni dëgjuar. Për aq sa dëgjova nuk kam një mendim të konsoliduar për çfarë ka ndodhur dhe se cili ka qenë konteksti i bisedës. Po, fjalorin tërsi. A do të kisha preferuar që kolegët mit, ndofta dhe në biseda krejtësisht private dhe mes miqve, të mos përdorin një fjalor të caktuar, po pavarësisht faktit që unë në filozofin time kam moralin si busull, nuk e ndjej vetën të aftë që t'i bëj moral askujt. Zoti Plumbi, jam shumë kurios të di. Ju vini nga një familje që keni një background shumë të rëndësishëm historik për popullin shqiptar dhe për Partinë Socialiste. Vetë zoti Servet Plumbi, ka ndarë me ju një eksperiencë, një mendim për çka është pasqyruar këtë ditë në media, çfarë ka reflektuar, çfarë keni reflektuar me babain tuaj? Ne keni fjalën në përgjithësi për situatën politike. Në mënyrë posaçme për përgjimet, për atë çka ne po diskutojmë. Fjalori që është përdorur në këto përgjime ju e keni ndjekur. Janë zyrtarët më të lartë të shtetit. U thash edhe një herë që busulla ime në jetë është morali. Në radhë parë edhe i familjes time dhe përpiqem që siç më kanë edukuar, siç më kanë edukuar, por edhe nëse e keni konsumuar me babain tuaj. Siç më kanë edukuar, edukoj edhe fëmijët e mi. Por thash pavarësisht kësaj nuk e shikoj veten në pozita që ti bëj moral askujt. Gjithsesi e përcakton vetë sidomos ka mbështyen zoti Plumbi dhe është biseda private me smiqjve. Mos na rëshqit nga unë nuk e përdor atë lloj fjalore kaq. Babai juaj do donim komentin sa i përket babait tuaj.
Babaimi ju e dini që politikën e lidh shumë me moralin, Vile ka botuar dhe një libër që quhen edhe politika do moral, kështu që sigurisht që edhe ai ka një perceptim. A ishte gjithë kjo e pamoralshme? Jo, thash edhe një, ju lutem, mos më pyesni më shumë për këtë gjë. Nuk e shikoj veten në pozita, pavarësisht se morali për mua është busull orientuese, nuk e shikoj veten në pozita që ti bëj moral askujt tjetër përveç se vetes time. Se çfarë ka thënë për këtë ngjarje? Cili ka qenë komenti i ti? Atëherë, i madh mendon që demokracia në Shqipëri më në fund duhet të piqet. Nuk duhet të sillemi më si kalamaj, nuk duhet të sillemi më si inatçor, nuk duhet të sillemi më si njerëz që i lejojmë vetes gjëra me konsciencë të gabuara. Kjo është edhe një nga arsyet, besoj, që edhe ai e mbështet qëndrimin e Partisë Socialiste për të vajtur në zgjedhjet e 30 qershorit. Kur dëgjoni një shef policie që thotë jam antar i Partisë Socialiste, deputet që i premtojnë postet më të larta nga çfarë pretendon shefi policisë? Jo, unë mendoj që jo vetëm policia e shtetit, po e gjithë administrata shqiptare nuk është santo. Ka njerëz cilët kanë ndofta dhe nivelin e përgatitjes, po edhe nivelin moral jo atë që duhet. Kjo është edhe një luftë e vazhdueshme e të gjitha qeverive, por në mënyrë të veçantë qeverisë tonë, për të sjellë në administratën publike njerëz sa më të aftë. Ju e dini që ne kemi bërë së fundi disa portale, qoftë ai për mësuesin, qoftë për infermierët. Po çu pun ka deputeti me këtë gjë? Jo, s'ka lidhje deputeti, po ka lidhje administrata në përgjithësi dhe niveli i saj. Pra, kur themi këtë gjë, kjo është vepër penale, zotë Kumbi. Ndërhyrja e deputetit për të punësuar njerëz është vepër penale. Punësimi në administratë shqiptare bëhet me meritokraci, në bazë konkurseve. Atëherë, ajo që ju tham, që thash në fillim, është që duheshin indicjet, duheshin përputhur me provat. Pra, në qoftë se ndërhyrja ka sjell edhe provën, mbas saj, sigurisht është prokuroria që merret me atë gjë. Ne si politikanë na takon të themi që ne në mënyrë të qartë jemi distancuar dhe vazhdojmë të distancohemi nga çdo lloj shkelje e ligjit dhe nga ato që ndodhin të mund të nxjerrim mësimet tona për të përmirësuar kodin zgjedhor, për të mos lejuar që në të ardhmen ngjarje të pakëndshme apo shkelje të ligjit të përsëriten ose të përzihen sa më pak që tjetër. Prova është, ai mori postin në buqish. Edhe një herë më lejoni të theksoj që janë indicie dhe nuk janë prova. Provat i gjen prokuroria, i jeton prokuroria, i çon në gjykatë dhe gjykata dënon. E qartë, një pyetje kisha, sa i përket ministrit Gjiknuri, sipas jush, a duhet vazhdoj të rri në krye të Komisionit për Reformën Zgjedhore? Zoti Gjiknuri është një nga juristët që neve më të mirë që neve kemi për këtë proces. Në rast se prokuroria do të vërtetojë. Është gjuar në biseda që a i thot tërmet. Po për çfarë ka fjala tërmet? Tërmet është një fjalë si shpërdoret juve atomike që parta, se çfarë do themi që juve jeni për luftën atomike në Shqipëri. Pra tash të gjithë e përdorim hiperbolën, sarkazmën. Qartë, por këtu bëhet fjalë për vota, për planin zbatuar. Po ju nuk e dini për çfarë bëhet fjalë. Ju nuk e dini për çfarë bëhet fjalë. Ju nuk e dini sepse po dëgjuan vetëm tërmet, sigurisht tërmet është një fjalë që thua. Po mund të përdorim të gjitha të gjithë, çfarë rezultati mbritet, njeriu kur surprizohet nga diçka, mundet që edhe të përdori fjalë të cilat kanë një hiperbol të caktuar. Unë nuk besoj që fjala tërmet e bën zoti Gjiknuri të paaftë që në kryet komisionit. Me votat. Policia e shtetit ka një detyrë të caktuar në ditën e zgjedhjeve dhe gjatë procesit zgjedhor, sikurse ka edhe sot. Dhe në qoftë se një drejtori policie ka mbajtur qendrimin që duhet. Qendrat e votimit dhe të thirret në qendrën e votimit vetëm kur e kërkon komisioni zonal. Po, kjo është ka probleme. Kjo s'ka probleme për çfarë do policia aty zot Plumbi. Po ju ku e dini që ka qenë aty? Si ku e dini? Po janë të gjithë informacionet që janë publikuar këto tregojnë. Prandaj ju them që po të jetë se ato përgjime i kapi, shkëputi, i bën edhe interpreton sipas dëshirës, mund të çojnë edhe në këtë mendim që thoni ju. Në fakt aty flitet me drejtorin. Po e relativizojmë gjithë bisedën tani. Drejtori i policisë thuhet një falënderim, i thuhet ndoshta për të gjithë pjesën e punës që ai ka kryer për të edhe për të promovuar drejtori i policisë. Po çdo njeri tenton të bëjë karrierë, sepse të keqë kanë këtë mendim. Edhe këtë karrierë bën nëpërmjet deputetit zonës, nëpërmjet telefonate anonime. Ju nuk e dini të gjithë se keni provën. Po provat dolën.
Shiko, çdo njeri ka të drejtë në Britani. Janë fare të qarta, zonë fundi, janë fare të qarta këto biseda. Në rast se ato janë shkelur, kush i ka shkelur duhet të përgjigjet. Kjo është e qartë. Do sa do të ngulim pas do të dalim dot në këtë kontekst. Si mund të hartoj reformën zgjedhore, zoti Gjiknuri? Duke qenë pjesë këtyre. E para zoti Gjiknuri nuk harton reformën zgjedhore, është bashkëdrejtuesi atij komisioni. Është caktuar tash së fundi. Pjesa asaj. Duhet keni parasysh që deri në nëntor të vitit kaluar, dy bashkëdrejtuesit e atëhershëm të opozitës dhe të pozitës kanë bërë gati 85-90% të draftit gati, me mbështetjen edhe të dy konstitucionalistëve ish ministrat Partisë Demokratike, me mbështetjen e ekspertëve më të mirë të OSBE-s dhe të Bashkimit Evropian, dhe drafti ishte pothuajse drejt përfundimit, duke marrë parasysh kërkesat që kishe Partia Demokratike dhe opozita në përgjithësi, kërkesat tona dhe të gjitha vretjet e OSBE Odirit në tre raportet e fundit. Ky material pothuajse është gati dhe mjafton vetëm që të kaloj. Unë sido që tjetë edhe në këtë pjesë, unë besoj që zoti Gjiknuri e ka dhënë ndihmën e tij. Okej, pse Partia Socialiste vazhdon të shfaqsohet sa i përket këtyre përgjimeve? Unë nuk e di ku e keni parë ju shfaqsimin. Ju vazhdoni pyesjen, ne vazhdojmë përgjigjemi sepse s'kemi çfarë tjetër. Për sa po pyeteni do përgjigjemi. Unë nuk duket se po shfaqsohem për ndonjë gjë. Pra ju po më thoni që çfarë mendoj për këto përgjime dhe unë po vazhdoj t'ja u them. Që në rast se dikush ka shkelur ligjin, ai duhet përgjigjet përpara ligjit, po jo përpara nesh. Në fonjë, sigurisht edhe përpara nesh. Ligji vepron në hapësirë dhe në kohë, që do të thotë ka kohën e vet për të vepruar. Ndërkohë një veprim tjetër është veprimi politik. Ju pse s'po merreni një veprim politik? Çfarë veprimi politik? Veprimi politik sepse janë eksponent Partisë Socialiste këta që kanë dalur dhe flasin një fjalor rrugaçëror apo një fjalor që implikojnë me lidhje të ndryshme me kriminal. Fjalor rrugaçëror, ju nuk e thoni dot, është një fjalor i papërshtatshëm, sigurisht, po është në kontekste private. Ne kemi dëgjuar shumë më keq në sallën e parlamentit. Kemi dëgjuar për vite të tëra lloj-lloj fjalësh dhe jo thjesht fjalë, po fjalë që çojnë dhe në vepra dhe që kanë sjellë dhe pasoja. Për rëdhoj, unë jam kundër të gjitha këtyre gjërave, po ky është kuti dhe morali me cilin unë flas në jetë, edhe në jetën time private. Paskujt nuk imponojmë të flasim në mënyrë të caktuar. Rëndësi ka që ajo që bëjmë në publik dhe ajo që imponojmë me sjelljet dhe qëndrimet tona të mos çojnë në gjëra të gabuara. Pra sipas jush Partia Socialiste nuk do të ketë kosto politike nga këto përgjime? Jemi përpara zgjedhjeve. Ne kemi shumë shpejt të provueshme të dielën tjetër, nëse do kemi kosto nga kjo gjë. Do të bëhen vetëm votime që do të bëhen vetëm me Partinë Socialiste. Po ju thash, nuk është se kërkuam të tillë, e tillë erdhi, dhe sigurisht që njerëzit janë të lirë të shprehin mendimin e tyre. Ne do të shikojmë se sa do të jetë pjesëmarrja kësaj. E qartë, janë të lirë të shprehin mendimin e tyre. Kur bëhet fjalë parasysh dhe faktin që i tër konteksti që po ndërtohet sot, unë besoj me qëllim për të intimiduar dhe për të trembur zgjedhësit, do ketë ndaj efektin e vet në datën 30. Mosha juaj na vend të kuptojmë që ju keni votuar edhe para viteve 90. Është e njëjta gjë për anëtarët e frontit apo jo? Keni nostalgji që votoni sërish vetëm për një subjekt politik? Jo, kjo lloj pyetje e okay, po e ka për zej, po është pak thyese. Jo, asnjë pyetje nuk duhet paragjykuar, zoti Plumbi. Jo, nuk po e paragjykoj. Shpreha nuk ka asnjë lloj tendence fyrje. Keni jetuar ju në atë kohë? Unë kam lindur, unë jam gjeneratë vitit 80. 80, po nuk keni votuar. Atëherë në atë kohë, më lejoni të ju shpjegoj. Kur nuk ekzistonte demokracia, kishte zgjedhje vërtet, por askush nuk linte as regjistroje parti, as kishte televizione ku të shprehej mendimin, as kishte gazeta, as të bëje mitingje, as të bëje protesta. Ne të mos bëjmë krahasime, sepse janë krejtësisht të pa vend këto lloj krahasime. Sot je i lirë të bësh gjithçka dëshiron brenda kufive të rregullit. Vetëm mos harrojmë, liria e kujdo mbaron aty ku fillon liria e dikujt tjetër. Zoti Plumi, kam përshtypjen se po flasim për një vend tjetër që aspiron Bashkimin Evropian dhe po mbën një krahasim me Shqipërinë përpara viteve 90, ndërkohë që vendi aspiron të kishte ndërmend të bëja këtë lloj krahasimi. Prandaj po them sepse në kontekstin e votimit me një anëtar votonte Partia Socialiste në atë kohë, e zgjidhte kryetari dhe çdo gjë. Partia Komuniste e Punës. Po, ishte Partia e Punës në atë kohë. Sot është një situatë krejt tjetër. E para që në shumicën e vendeve e bashkive nuk është një, janë më shumë se sa një. Por kjo nuk e ndryshon stelin e gjithë. Në 31 bashki kemi të bëjmë vetëm me një antar, apo jo? Ky është mendim edhe këndvështrim, më falni që do të them shumë për si përfaqësori i gjës. Pra demokracia është kjo.
Rregullat janë këto. Askush nuk të pengon të vesh dhe të regjistrohesh dhe të konkurrosh. Kujt e kemi mbyllur derën? Askujt. Nuk dëshiron të regjistrohesh, nuk dëshiron të regjistrohesh, me zor nuk të merë askush. Data 30 qershor është data e zgjedhësve, nuk është e partive. Partit kanë për detyrë që në atë datë paraqisin kandidatët e tyre dhe të dalin përpara elektoratit. Kjo se ti nuk dëshiron të dalësh, mos dile. Nuk ka zgjedhje të lira të ndershme. Për këtë arsye nuk marrin pjesë në votime. Tash unë shpresoj që ju e kuptova që në atë kohë s'keni marrë pjesë në votime, po në këtë kohë duhet keni marrë pjesë në votime. Tash po më thatë që zgjedhjet e, po diun, kanë qenë të lira e të ndershme, s'kan pasur probleme. Po atë më lejoni të them që nuk e pasu të kuptuar shumë mirë. Situatat zgjedhore në Shqipëri kanë qenë problematike, shumë të rënda dhe kanë ardhur duke u përmirësuar. Babai juaj shumë i nderuar, në vitin 96 vendosi të tërheqë komisionerët e Partisë Socialiste nga zgjedhjet. Vendosi Partia Socialiste të tërheqë komisionerët nga procesi zgjedhor si rezultat i një dhune të jashtëzakonshme që po ushtroheshte atë ditë ndaj të gjithë komisionerëve tanë. Dhe ky ishte një vendim kolegjal i marrë nga kryesia e Partisë Socialiste, mbasi është konsultuar pothuajse me të gjithë deputetët tanë që ishin shpërndarë. Pra, pas ka një kazus belli që zgjedhjet në mënyrë të njëanshme s'kan kuptim. Zgjedhjet në mënyrë të njëanshme kanë edhe s'kan kuptim. Po ta marrim në këndvështrimin e vitit 96, kur në ditën e zgjedhjeve procesi njohu të meta të theksuara deri në episode të forta dhune, sigurisht rezultatet e tij ishin shumë të kontestueshme. Procesi sot është një proces i lirë. Ti me dëshirën tënde nuk dëshiron të regjistrohesh, sa ka kush fajin. Okej, edhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur këtë bisedë. Në radh parë ju e keni diskutuar brenda Partisë Socialiste këtë pjesë dhe si do të vijë zgjedhja? E keni fjalën për mbas 30 qershorit. Të gjithë këto që po ndodh për një zgjedhje. Atëherë ne nuk jemi shmangur asnjëherë dhe vazhdojmë ta kemi thënë që ne jemi pro dialogut pa kushte. Por dialogu nuk do të thotë imponim. Askush nuk duhet të imponohet askujt për asgjë. Kjo është pjekuri demokratike. Ne në 30 qershor kemi zgjedhje dhe jemi të hapur për çdo lloj dialogu me këdo që është për të mirën e vendit, për integrimin evropian dhe për një të ardhmë të sigurt për fëmijët tanë. Dialog çdo thotë që zgjedhjet bëhen kur e keni vendosur ju, që të ulemi dhe të jetë. Mos ndoshta një datë tjetër zgjedhjesh do ishte. Ju nuk e keni idenë se çfarë dëmi do t'i bënim vendit dhe demokracisë po të kishim një datë tjetër zgjedhjesh të imponuar. Do të krijonim një kazus të jashtëzakonshëm për të cilin të paktën ashtu siç e mendoj unë në 20-30 vite që vijnë do të vuanim shumë. Çfarë doni thonë me këtë? Dua të them me këtë që ne si jemi dakord për një datë tjetër. S'bijem dakord. Çfarë do bëjmë? Do rri kjo qeveri lokale që është, pastaj erdhi një qeveri tjetër, e cila do ketë gjithmonë si pëlqen një gjë dhe do thotë unë nuk dua, ikë nga parlamenti, unë imponohem, mbledh njerëz, pra të dyja partitë, më thaqë Partia Socialiste, qoftë Partia Demokratike, gjithmonë mund të nxjerrin njerëz në shesh dhe mund të bëjnë dhe numra në shesh, mund t'rregojnë edhe forcë që s'është në një gjë e mirë dhe jam gjithmonë kundër kësaj gjëje. Por kjo nuk do të thotë që minoranca ti imponohet majorancës sepse ashtu mendon ajo. Rregullat e lojës në demokraci janë të mirë përcaktuara. Dhe do doja edhe një gjë tjetër, nuk e di se sa do të mundemi ta arrijm, por do doja shumë që partitë politike në të ardhmen të mos ishin më forca që organizojnë protesta. Protestat i organizon dikush tjetër, partitë politike të cilat synojnë pushtetin nuk duhet të jenë në krye të protestave. Faleminderit, faleminderit që shkoj. Faleminderit juaj. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët, tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.